nuk dihet se si është realizuar. Po thuhet se në një eksperiment të kryer, duke izoluar totalisht një njeri që ai të mos ishte në kontakt me këto val, nuk mbijetoi. Ndërsa në eksperimentin tjetër e izoluan plotësisht nga bota jashme, por e lejuan në ekzistencën e kësaj vale, edhe shikuan, po këtë eksperiment e bën edhe me disa, si tush, mund të quajmë lloje të species njerëzore, e bën me njeriu e bardhë, e bën me njeriu e zizë, e zakun, edhe vundre. A kjo ishte më e çuditshme, njeriu i bardhë, kur nuk ju ndërprej kjo valë që vjetë nga qendra galaktikës, jetoj shumë mirë, por pati vëndër një ndryshim të cikli biologjik. Nga 24 orë, që është normalja, i devijoj në 24-20 minuta. 24-20 minuta. Njeri u të zi cikli biologjik nuk i ndryshoj. Gel ishte 24 orë, ngele 24 orë. E shdo të thotë kjo? Kjo do të thotë duket si shumë rastishme, por është gjë një zbulim shumë i madhë. Ndryshimi i ciklit biologjik nga 24 në 24-40 minuta nuk përputhet me ciklin biologjik të tokës, përputhet me ciklin biologjik të ekzistencës së jetës njerëzore në Mars. A, po ta shpjegojmë të, kjo do të thotë që në Mars jeta, me fjalë, nuk është 24? Kjo do të thotë që ekzistenca e njeriu të bardhë, ose nuk është e gjenezës së tokës, është e ardhur nga Mars. Ndërsa ekzistenca e njeriu të zi është e gjenezës së tokës, është produkt genetika eksperimentale i tokës, i bërë në tokë. Po si është e mundur që cikli biologjik i njeriu të bardhë të ndryshojë nga ai racës së zezë? A nuk thuhet se që të gjithë vijmë nga majmuni? Mos ndoshta me të vërtet duhet të besojmë atyre thashethemeve që dikur jetonim në Mars? Sotto la superficie del polo sud del pianeta Marte è nascosto un enorme lago di acqua salata. Buona parte del merito di questa scoperta è frutto degli studi della scuola di planetologia dell'Università Gabriele D'Annunzio di Chieti e Pescara. Come avete fatto a capire, a scoprire che c'era dell'acqua nel sottosuolo di Marte? Sì, abbiamo utilizzato i dati del radar Marsis che era a bordo della missione Mars Express. Quello che abbiamo trovato è che il segnale radar nelle regioni polari, nelle calotte polari, era in una regione era particolarmente forte e attraverso di questo, quindi attraverso l'elaborazione dei dati di questo radar, è stato possibile capire che in effetti eravamo in presenza di acqua liquida.